Të jetosh në periferi të qytetit të Durrësit do të thotë të përballesh me vështirësi të shumta. Rrugët e pasfaltuara dhe të mbushura me gropa me ujë janë një problem jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për këmbësorët. Megjithëse janë taksa paguës të rregullt, banorët thonë se prej vitesh kanë kërkuar asfaltimin e rrugës, por kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurët. Ata e përcaktojnë gjendjen aktuale si skandaloze, ndërsa nuk e kursejnë ironinë kur e krahasojnë rrugën me autostradën. Në mënyrë shumë skandaloze. Këtu kanë hënë ja 3 vjet, 3 legjislatura i kanë hënë lek për këtë kanalin e për rrugën e për çfarë. Nuk kanë marrë asnjë lloj mase. Para ne kanë thënë që do të ndrëshin, po akoma ne nuk kanë vënë asnjë lloj premtimi vishë më kot. Autostradë do kota, po do pun. Krijon probleme kjo rruga kështu? Çu skrijon? Ja. Shikoti. Rruga Gjelbrimi ka qenë vazhdimisht në fokus të kronikave informative të televizionit Adrianet për problematikën që mbart. Për fat të keq, ky nuk është i vetmi segment rrugor në këtë zonë ku balta dhe gropat me ujë mbizotrojnë. Për më tepër, mungesa e tabelave me emrat për kacet e rrugëve të çorienton, pavarësisht se të gjitha segmentet rrugore janë të njëjtë, të pasfaltuar dhe të dëmtuar.